Familia stëndë jo mua. Për familje, për fëmijë. Lero, shipe. Ta dëgjojmë edhe Blerando. Për fëmijë, familje, fëmijë këtu. Lero dhe shipe, ta dëgjojmë edhe Blerando. Blerando. Shipe dhe Blero, t'lutë mos u shtini me ngrit zonin. Shipe dhe Blero, t'lutë mos u futni, mos u shtini pozitë me ngrit zonin gjithmonë me juve. Jo, po, ta e dukatën e kemi këtu. Po në rregull, Blerando, ma jep përgjigjen. Thank you. Çao pyetja dini. A e harrova? Apo manipulosh nga Blero? Jo, nuk po manipulon nga Blero. Jo, ja po Blero se po e digjonte. Do të me mendu 10 minuta një herë. Jo, okej, okay. Edona, si po me ndën ti këtë ras? Do të me mendu 10 minuta se do të me dit, a do të me thonë këta për Blerës, a do të me thonë se e ka pa Blero se mua s'munet mu manipulu, edhe s'munet mu më thonë kështu këtu se unë jem e meqme, jo meqme, po mund një temër kur s'm ka thonë ka me shku, që fa rrugë me hecë, ama kjo me ndonë gjithë këtë me fuë. Këtë është manipuloj dhe mua, dini. Me mendu, a dohet me thonë se a lejohet për Blerës, a nuk lejohet. Që e gjishtin të Blerës, që e gjishtin të një Blerës, thotë ju pua ju. E pse e dona për shekë shtu, Blerës? Se që shto është. E din krejt, e din që së shto është. Mirë, okej. Se Blerë e din krejt. Sepse këtu ka dash manipuloj dhe mua në fillim fare. Panor, bëri mua bet me mua. Panor, bëri mua bet me mua. Panor. I pas. Okej, okej. Kalojmë në një tjetër çështje.